Gjykata kushtetuese dha një vendim pas zgjidhje. Ajo që duhet të ishte evituar, në fakt nuk u evitua. Unë kam frikë se ky është një lëmë që nuk ka zgjidhje. Pra, në momentin që ai nuk flet fare, por thotë ky vendim hyn në fuqi ditën e botimit fletore zyrtare, domethënë që nuk i ka dhënë fuqi pra vepruese. Pra pasojat e tij vijnë nga dita që hyn në fuqi e këtej. Çka ka ndodhur më përpara, derisa nuk shprehet, nuk kthen asgjë. Por Ibrahimi dhe gjata ndahen në një pikë. Nëse për të parin, ligji i ri për në punësin civil është në fuqi që prej 1 tetorit, për gjatën, ligji hyn në fuqi pas botimit të vendimit të gjykatës kushtetuese në fletoren zyrtare. Me logjikë bie që edhe ligji i ri për në punësin civil hyn në fuqi ditën e botimit të vendimit gjykatës kushtetuese në fletoren zyrtare. Rreziku që kanose ishte vakumi legislativ. Rreziku që krijohet përsëri tani me rrëzimin e aktit normativ është përsëri vakumi legislativ. Dhe duhet të veprojmë në kushtet kur ligji ka hyrë në fuqi që ndatën 1 tetor. Gjithsesi, në një mendje janë që për shkarkimet në administratë, përgjigja do të vijë vetëm përmes gjyqeve individuale administrative. Pra do i takoj gjyqtarëve individual në proceset administrative që duke shqyrtuar ankimet e individëve të përvijojnë një përgjigje për pyetjen se çfarë ndodh tani. Kjo do të jetë një kazus goxha i vështirë për sa i takon interpretimeve nëpër gjykatat shqiptare, sidomos në gjykatat administrative, por do vi dita edhe në gjykatën e lartë. Dhe ndoshta mund të bëhet edhe një vendim gjykate precedent për të shkuar në gjykatën kushtetuese. Por pasi ka kënaqur të dy palët me vendimin e saj, gjykata kushtetuese ka bërë një punë të mirë për të ardhmen. Mazhorancat nuk mund të tentojnë mos hyrjen e ligjeve të cilësuara me një akt normativ apo ligj që votohet me shumicë të thjesht votash. Do rast tjetër, kështu do të zgjidhet. Pra, nuk mundet me një akt normativ të godasish apo të ndryshosh apo të krijosh pasoja ndaj një ligji me shumicë të cilësuar. Është një dallim që nuk e ka bërë vetë kushtetuta. Gjykata kushtetuese më mori përsipër guximin, do thosha që ta interpretojë në mënyrë të zgjeruar këtë. Madje tha për këto fusha, në ato fusha që kanë numëruar kushtetuta në mënyrë eksplicite, siç është shërbimi civil, siç janë kodet, siç janë gjendja e zakonshme e kështu me radhë, kërkohet një konsensus më i gjerë dhe përpasoj një ligj i miratuar me shumicë cilësuar nuk do të mund të zhbësh, të qoftë edhe pjesërisht, qoftë edhe për aspekte teknike nga një akt normativ, i cili do të mundi të miratoj edhe nga një shumicë thjeshtë në parlament. Me 13 dhjetor u mësua se gjykata kushtetuese rrëzoi aktin normativ të qeverisë, por u deshën afro 2 muaj që vendimi përfundimtar të zbardhej. Mendoj që kjo vonesë në kohë nuk është se ka zgjidhur në gjë të madhe në këtë vendim. Se mirë është pallja antikushtetuese, po pastaj çfarë vjen nga kjo? Ose të dyja këto episode përmbledhen në një moment. Pra, shpallja dhe arsyetimi i vendimit dalin njëkohësisht, sepse në rast se këto dy momente ndahen në kohë ka të ngjarje që të lindin spekulime, të lindin keq kuptime. Kjo kërkon një ndërhyrje ndoshta në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Më 11 shkurt, gjykata kushtetuese do të shqyrtojë një tjetër ankim për akt normativ. Partia Demokratike ka kërkuar shpalljen si antikushtetues të aktit normativ që ndryshoi buxhetin e shtetit të 2013.